Jag kände inte jobba. På momenten när du skulle ha nice skating med Vajsa Tadars eller med du sa short på fakultetet. Kto që shif mi pasaj? Përshëndetje krejtve, për momentin jam në Kosovë, në Prishtinë, jam ardh këtu te një burni me çika të dojës dhe djalin e dojës. Tash që u tregoj pak venin. Këtu është Row 66, ku bojnë hamburgera shumë mirë dhe zakon e shkujnë në qofse kena njetë me hongra hamburgera. Këtu në altë është një ven ku mund është me bëfoto shumë mira gjatë kosë për rendimit dilit. Tana këtu e kena një burnin ku si vjetë kanë po me figurat e femrave. Pastaj këtu është Djondi Dojës, këtu është dhe më thonë stacioni autobuzit, edhe kështu pra do këtë krejt vene. Për momentin kënë arë për minë barë të kështim, edhe për për të në tej për se që kanë të kuru, edhe për se për do këtë pas të shumë. Ta shka me janë tregu edhe juve. Hej krejtve, për momentin në të pritin autobus se në të dosh në shkumë Kristina Pet. Kina vendus në shkumë në muzej për illustrations, po nësa jo nuk është qejlate, kina më shku edhe në poligon. Që të shifë një atje? Muzeu etnologic. Thonë kjo është pisa e magjës ku i kanë përgatit ushqimin. Këto është podrumi ku i kanë bajtë senet e freskta. Edhe këto e kena gjokin. Edhe këto është veni ku kanë hangër ushqim. Këto edhe ku i kanë pastruant. Kështo. Se udën qytetare që është njëf. Pra ta shumë e thjeshtë është vetëm pjesa e minderit ku i e nullë. Kjo pjesë dhe më dhënë djepat si pjesë në kësaj dhome zdo herë. Kanë qenë mirë, po si dhëmë lidhë se ma tepër, ka qenë në më thonë sistem izolus, mësë më ndëgju biseda, zhurë me fmive, është qujtë oda, odë e mësaferve, apo së dhëmë e mësaferve, që ka qenë 24 ore hapën për së cilin që ka trokit në derë. Mirë për dalën prej odave të fshatët, së është ngritën me pjesën në lartë në mindere. Përsta odave të fshatët ka qenë gjithë mund të rafshme, e ndame me dy hapsiva. Mirë për Linder, zakonisht i Zotë i Shvisë edhe njerës që kanë atë për vendeve tjera në konsiderumë në safirë. Edhe të kujtë edhe trektarë se cilë që ka për për njerë. Mirë për se cilë që ka më brenda, për ka ofru edhe njerë në kohë shqimë. Dhe edhe një dy që e këna më shku së dhe është gjëmija sustar me Mehmet Fati. Hajde për hinë mrena dhe për këshur me se që shdo këtë. Yeah.
Mrena xhamis është edhe një pjesë e vogël ku është si një klasë ku fëmija mujë me mësu për fej, po edhe të mvajt, edhe gjithashtu është edhe një vend ku mujë më falë edhe gratë, që që mujë me falë më thonë këtu është drasa dhe këtu disa janë edhe disa karike dhe panka. Këtu është pjesa ku marin abdes, pastaj është oburi i xhamis, dhe aty është xhamia. Po, për momentin nuk mujna më himra nasa janë të hinë njerëzit për më falë. Këto për balë gjaminse kena dhe gjimnazin sa më frashre, gjithashtu edhe sa atë kullon. Ta është qena dhe në venin e tre që kena me vizitu sot edhe ajo është Muzeu Kombëtari Kosovës. Dhe hyrja është kështu. Tash nuk i dija ka më mujt me bo video mrena, duhet me pyt një herë më lanë. Ky është kati par ku pëthot që është pjesa e historisë të Kosovës. Dhe du më thonë ka pjesë ndryshme apo edhe figura ndryshme që kanë mejt prej maharet. Tash kena mi këshyrë edhe kena mi vizitu krejtë. Diçka që ka mërë më interesant këtë muzej ishin këto dyvarët këto, që kjo dhe më thonë ishte ndërtume prej tullav, edhe kjo këto që ishte pak ma luksoze me thonë. Në këtë mërmer këto e kanë tregu funeralin e një buri, se si dhe më thonë e kanë tregu diri tek vore. Tash po hypëm në katin e dytë, ta shohim çka ka edhe atje. Për momentin jena në katin e dytë, edhe këtu do të thonë ka më shumë rreth veshjeve kombëtare, veshjeve ushtarake, armë që i kanë përdorur në atë kohë, gjithashtu edhe disa instrumente muzikore. Tu i kemi disa gjera të presidentit Ibrahim Rugova, se kjo është këmpuri kryesor të presidentit, se lëlopse, syzat, pashtu dhe shalve të jautën tek. Këtu e kena dhe plisin e bardhe cila është karakteristike shqiptarve. Këtu janë disa nga mjetet cilat janë përdojnë dhe në ushtrisë lirëmtare të Kosovës. Këtu e kena dhe deklaratën e pavarësisë Kosovës. Tashtë edhe sa e mbaru me dhe vizitën të Muzeu Kombëtari Kosovës edhe i në të shku me piti qka ose më hongër se i në ishtu shumë. Kam të mërë që kam hongër dhe deshtë më hongër hamburgera, kështu që vendosëm në shkute qaj venit që o të regova edhe natën e kalume. Ulla, e di, përëndere,
A dhe tash më ardhëm të veni fundi që këna me vizitu për sot, ardhëm të poligono. Okej, domethënë na bënëm edhe çto, u ka një eksperiencë pak më ndryshe se tjerat. Sigurisht nuk e pëlqej edhe çat çjo. Ama ai kish më po pat, nuk e di, ndoshta. Në të ardhmen, ama një herë për një herë ju. Për momentin na të shkuat te stacioni autobusave për më kthyr shpejt, çdo gjë shihem në video të tjera. Leila nga Shkupi ju përshëndet gjithëve nga zemra. Dhe ju urën vitin e ri, falem dhe edhe të shumë Leila. Yeah!